E kuptaj. Zoti Ameti, kur deklaroi vendimin për manastirin e Deçanit, të zoti Kulita, që kjo është një gjë që duhet bërë, pavarësisht kush është në qeveri, do të bëhet dhe prandaj ne duhet ta bëjmë për të marrë antarësimin në Këshillin e Evropës. Edhe asociacioni në një farmase po e njëjta gjë është, pavarësisht se kush do të jetë kryeministër, do jetë i detyruar ta krijojë atë. Ndoshta është koha që të marrë dhe këtë përgjegjësi të paktën për të çuar në gjykatën kushtetuese Kosova dhe për t'i hapur rrugën në antarësimin në Këshillin e Evropës, që siç e thatë edhe ju, pa antarësim në Këshillin e Evropës nuk mund të kesh avancim as në për antarësim në Bashkimin Evropian. Me gjithë respektin, po duhet të pajtohem sepse nuk është rasti i njëjtë. Me rastin e gjykimit të gjykatës kushtetuese lidhur me çështjen e manastirit të Deçanit, kishim të bëni me një çështje të sundimit të ligjit. Pra, ky ishte parakushti për antarësim, sepse bënte sens edhe nga vinte, nga Këshilli i Evropës, që hyllën kryesore ka sundimin e ligjit. Këshilli i Evropës i intereson të shifte nëse një vend që po bëhet antar është i gatshëm që të zbatojë vendimet në të ardhmen të gjykatës evropiane për drejtat e njeriut, e cilat mund të mos jenë të mirëpritura nga publiku i gjerë. Pra, ne të reguam që kjo gatishmëri ekziston. Po në anën tjetër, çështja e asociacionit nuk ka të bëjë as pak me asnjërin prej shtyllave të Këshillit të Evropës. Çështja e asociacionit për më tepër si proces është pjesë e dialogut në Bruksel, për cilin ne jemi në një diskutim të sekuencimit të zbatimit. Pra, cila është porosia që e marrim në rast se kjo do të bëhet një kusht, para antarësimit në maj? Sepse ne kishim marrëveshjen bazike të 27 shkurtit, pastaj u bë nevojshme që të kemi edhe një aneks të zbatimit, i cili paradoksalisht nuk tregon se si duhet të zbatohet ajo marrëveshje, e pastaj edhe një proces, përderisa aneksi i zbatimit nuk tregon se si të zbatojmë, një proces të sekuencimit. Pra, sekuencimi thjesht hapat se si duhet se cila palë të zbatoj obligimet e veta. Pra, si mund të ecim tash pa pasur një dakordim mbi sekuencimin? Argumenti i Serbisë gjithmonë është që ne votojmë kundër sepse nuk kemi sekuencimin. Ne presim reagimin e Bashkimit Evropian dhe nuk kemi asnjë reagim në këto shkelje që Serbia i bën. Pra, nuk mund të ecim para procesit që po bëhet në dialogun pra, nuk është se ka ndonjë plan që përpara mbledhjes së Këshillit të Ministrave ta dërgoni në gjykatën kushtetuese draft statutin e asociacionit. Kjo çështje është e lidhur me dialogun në Bruksel, pra me sekuencimin, sepse përndryshe do shkatërrohej një proces i dialogut atje që nuk besoj që është në interes të kujdo. Pra ju nuk është se keni diçka kundër propozimit evropian, thjesht doni që hapat të jenë të qartë për të dy vendet. Janë dërguar drejtje kapitali edhe në lidhje me propozimin evropian. Prandaj po them kjo është një proces i cili po zhvillohet në një në shina të tjera. Në anën tjetër, sa i përket obligimit, Serbia tash më ka shkelur të paku 8 nga 11 marrëveshjet e pikat e marrëveshjes së fundit të Brukselit, dhe nëse shkojmë prapa edhe deri tek marrëveshja 2013-s, ajo ka 3 pika të cilat kanë të bëjnë me zotimin e Serbisë për pjesëmarrjen e serbëve të Kosovës në institucionet e Kosovës. Nga 5 nëntori i para 2 viteve, kjo është shkelur. Gjithashtu pika 14 thotë që ne nuk do ta pengojmë njëra tjetrën apo të nxisim palët e treta që të pengojnë integrimin evropian. Serbia ka dërguar disa ditë para se ne të aplikojmë në Bashkimin Evropian letër kundër antarësimit të Kosovës dhe tani së fundi, siç e përmendët edhe ju, ka dërguar letër te 14 shtete kundër antarësimit në Këshillin e Evropës. Pra po flasim për obligime të cilat Serbia vazhdimisht i shkel. E në anën tjetër ne jemi në një proces të diskutimit për sekuencim se si të zbatohen ato, prandaj nuk mund të ketë tejkalime të gjitha këtyra konteksteve dhe proceseve dhe të ecet përpara me vetëm një pikë të marrëveshjes së Brukselit.